Të marim frimë. Të marim frimë, okay. Seriozisht. Meri frimë, qetësoni, jemi rahat, jemi tanët. Nuk... Nuk e dim se qa pyetje që ne jam bërë. I kemi mikse, ha? Se dhe një që pak? Jo. I kemi mikse, i kemi dhe nga publik. Shumë mirë, që të pak të kena diçka për publiku, të pak në bashkë një ide. Po, po, nuk e dim se të kemi të pyetje të publiku dhe nuk e dim kush është pyetje e banorëve. E kjo është problemi ma... Së pa djetë. Së problem e që. Një me treta apo e katë të kam pyetje? E treta apo e katë të kam pyetje? Se di e sa ta je lindit. Te më duke dhe fundit je lindit. Unë që e kam e fundit. Po se moderatoria. Veç. Të marrë të mirë, a vëlli? Lejlet. Si me në rënë qëtë. Po, lejlet. E të forcovët pak. Po. Mundë është velisë. Dohën e gati. Ma gati jenë. Këtë dohën. Jeni ratë. Se duaj që të ndjeni mirë. Super. Hajde shkëm në pyetin e parë. Adri dhe Ilirjana.